Pandemia e COVID-19 ka përfunduar, por pasojat e saj vazhdojnë të ndihen ende në disa fusha dhe veçanërisht ato shëndetësore. Një raport i ri i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën ka konfirmuar lidhjen mes pandemisë dhe rritjes së shkallës së obezitetit tek fëmijët e grupmoshës 7 dhe 9 vjeç. Ekspertët e shëndetësisë botërore kanë faktuar se izolimi i fëmijëve i çoi ata në më shumë orë përpara ekranit, më pak aktivitet fizik, duke pasqyruar një rritje të fëmijëve mbipesh. Mes 50.000 fëmijëve të pyetur në 17 shtete përgjatë viteve 2021-2023, u pa se 36% e tyre shtuan kohën e kaluar përpara televizorit, duke luajtur lojra në internet ose duke përdorur mediat sociale gjatë ditëve të javës, dhe 34% rritën kohën e tyre rekreative në ekran gjatë fundjavave. Sa i takon aktivitetit fizik, 28% e fëmijëve dëshmuan se ulën kohën e aktivitetit fizik në natyrë gjatë ditëve të javës dhe 23% përjetuan rënje në fundjavë. Pandemia e koronavirusit ka ndikuar edhe në shëndetin mendor dhe emocional të fëmijëve. Sipas të njëjtit raport, 42% e fëmijëve kanë raportuar se kanë përjetuar rënje të lumturisë dhe mirëqenies, ndërkohë 1 në 5 kanë treguar se janë ndjerë shumë të trishtuar dhe 1 në 4 kanë raportuar se janë ndjerë më të vetmuar gjatë kësaj periudhe. Megjithatë, pandemia regjistroi dhe një faktor pozitiv sa i takon gatimit të vakteve në shtëpi dhe konsumimit të tyre në familje, si dhe gatimit të tyre së bashku me fëmijët. Për ekspertët, ky studim është një këmban alarmi, pasi 1 në 3 fëmijë në Europë jeton me mbipesh dhe obezitet, dhe tashmë konsumi i frutave dhe perimeve është i ulët.